përgjithshme nga zoti Noka si ish ministri brëndshëm, si njëri i cili është pjesë e parlamentit që konsideron një prokurore, cila do qoftë ajo në rastin konkret zonjën Enke Leda Milonaj, mercenare e krimit organizuar, është gjuhë papranueshme. Dëgjoj Basan, të lutem. Unë s'po them në gjë që është sekret. Shkolin në Basan e dëgjoj. Kjo është e papranueshme. Ju duhet kishin dalë. Në Basan s'po një fond. Ju ka ardhur nga skuqtat e krimit organizuar atje. Nëse dëgjoj Basan, kurse vetëm Basani mendoj që di më shumë se ju. Është ushtari e Taulan Ballës. Është papranueshme. E dëgjoj Basan, nuk e di vetëm unë. Unë nga Basan e kam mësuar të pa precedent asgjë personale me zonjën Milonaj. Por është prokurori Republikës Shqipërisë, opozita shqiptare ka qenë aty kur zonja Milonaj ka kaluar vetingun, ka shkuar dhe është bërë antare prokurorisë posaçme dhe mund të kishin dalë në protesta dhe të kishin ndjekur të gjithë. Të lutem, të lutem, të lutem zotë Noka, mirë se ju dëgjova, sepse ju nuk dublon dot duke përfituar dhe nuk kam dërmën të mbivendosem, sepse ju sa herë ju prishen interesat mbivendosem. Tash zgjidh mba. Mendimi im është mos u shqetësoj avokatit e spakut. Mos u shqetësoj fare. Por nuk më intimidon dot. Ose zotë në avokatet se po i ngatron. Nuk më intimidon dot. Sepse për të vërtetën, për të vërtetën un kam parë betejë. Era avokatëve është zotë ndaje. Un vazhdoi të bëj betejë dhe do të bëj gjithkohës. Dakor, kur ju intereson juve, un jam zëdhënëse. Kur ju intereson të duar trokisti. Kështu që të lutem, e lëm këtë muhabetin se mua nuk më intereson dot. Ka vite që s'më kundër opozitës në shërbim të regjimit rregull. Po të intereson ti kështu, po patjetër më kushta komplet do të bëhet ashtu. Në misionin tënd të rregull të qëndrojmë këtu. Shërbëtore e regjimit. Më duket patjetër siç jeni ju njëri që keni gjithë jetën që veproni në paligjshmëri dhe mos të hyj, mos ta kthejmë personale, se po tjetë personale kam shumë të për fakte se çdo njëri këtu edhe jashtë. Por mua, por unë vetëm njëri që si fshihem vërtetës nuk kam qenë, nuk jam. Vazhdo. Zoti Noka. Po. Akuzat tuaja në raport me personin tim baje për vete dhe dil dhe trumbetoi gjithkohës. Shërbetori i regjimit, jo ju, pas kush as nuk e çon në përmendje të ma thot një. Po, e dyta, ti mbron pak kushtetueshmëri, ju je shërbetori i regjimit. Kush? Të duket normale kjo gjuh që i drejtohesh një prokurore të Republikës Mercenare të krimit organizuar, çoje në prokurori zotri. Sepse ashtu është, të cilat po uritem, ta çojmë Milonaj te Milonaj. Te prokuroria politike. Dhe nuk është fare detyra jote të dalësh dhe të përdorësh një gjuh shantazhi dhe intimiduese nga një prokurore. Nëse keni mos u shqetëso, mos u shqetëso për këtë pjesë. Mos u shqetëso, se është e papranueshme të debatojmë argumentat. Gjuha juaj e vulgut zoti Noka është e papranueshme, e kupton? Ka shi edhe me e, është e papranueshme. E vërteta zonja Vasili është kjo. Është e papranueshme, nuk më djeg fare për kundra zi, do më thënë. Merë me argumentat e njëri tjetër.